Tani, zotë cili bashi ka dy zgjidje për para. Zgjidje e para është që të shof dokumentacionin ligjor që kanë të dyja dosjet, pa? dhe të marrë dini të faktit që realiteti politik brenda një partie politike, si dhe realiteti ligjor e kanë tejkaluar fotografinë. Fotografia që i ka ardhur zotit Celibash është e vjetër. Si është fotografi e dy, pa? po po, është e sotme. Por në nëse zoti Celibashi, të sqaroj, nëse zoti Celibashi do të kishte pak kujdes, të bëj atë që ne kemi kërkuar dhe nuk na është vënë në dispozicion nga gjykata e Tiranës, të merr te kronologjia e regjistrimeve, mm -hmm. do të shifte që regjistrimi i fundit që paraqet Luzim Bashën si kryetar të Partisë Demokratike është i 2018, para është regjistrim para 5 vjetësh. Po. As procesi i fundit i qershorit 2022 duhet të merret po se li bashi me këtë procedurë tani? Po prit, prit po? se duhet okay. sigurisht për ato okay. ka. Duk, se dhe se dhe ligji është i përgjithshëm dhe ligji nuk merr në konsiderat hipotezën që gjykatës Tiranës nuk i do qefi po? që të regjistrojë gjëra. Po të them, në teori po, që të duhet bëjt. Po, që... dhe kur të që njohin, bashkën, dhe kur të bëjt, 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 dhe kur të publike thot që jam dorëhequr. Jo, pra. okay, kemi pastaj ambasadorën Amerikane, po kodi procedurës, button, ka, por nuk ka rëndësi mos i futa ambasadorët në çorb, se okay. mund t'i futim fund por kështu po. Për momentin mos i fut. Pa. Kodi i procedurës civile që zoti Selivash i detyruar të zbatojë thot faktet e njëra botërisht nuk kanë nevojë të provohen, ni mersit mirçona. Po. Po doj. Pra duhet marr dini faktet që fotografia është e 2018-s. Po thoshe as procesi fundit zgjedhor që ka bërë Luzin Bashan, qershor 2021-shit, me njërë në nuk është registruar, për shkak se është ankimuar nga një Përgjësia juaj. Jo, jo, nuk është përgjësia juaj, po po ta shëroj, po ta shëroj, po të shmangë se ti ke ne regjistruar. si shmangë mu përgjësisë, nuk e shmangë ndarë një nga Partia Demokratike. Asi jam, shtator të. Unë jam, unë jam ndarë asnjëherë nga Partia Demokratike. Kërkoj gjithë këtë që ndar nga Partia Demokratike, po të mua. U jam ndarë unë, sepse ti nuk ke atë zgjidhje të profesor Partia Demokratike në këtë. Unë edhe si demokrat, unë edhe si demokrat, unë s'kam nevojë, unë s'kam nevojë për funksionin e Demokratike, që ta quaj vetëm pjesë Partisë Demokratike.